Po, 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 po. We're starting the të... process while the historian Përshëndetje dhe mirëmbrëma shikuesve nderuar të Radiotelevizionit i Lirisë. Mirë se erdhët në emisionin e radhës Debati i lirë. Santën në këtë emision dhe të të diskutojnë për rande në fundit të bisedime që lëshvillu midis të delegacionit të Kosovës dhe delegacionit të sërbis në Bruxelles me 2 maj. Në këtë rande të bisedime, me ishin dy tema kryesore të cilat të trajtuan, ishte qështja e të pajëtëve, e cilat përfundëme një deklarat publike, ku polit të pajtuan për pikat të cilat të shenë edhe të njëra, që janë tani më të njëra për publikun ndërsa pika e dytë të diskutimit ishte qështja e asosasionit të komunat me shumit serve, apo uh, një organizim i ri i komunitetit vendor ose i nivellit vendori i quajtur komunat me, me sistemin e vet menagjimit, ashtës si është propozuar në marrëshën e fundit ose në pikat të cilet është pahtuar në delegacioni Kosovës dhe delegacioni Sërbis. Kë e fundit, për shka që ka pas të diskutuat për qështjet konkrete saj për këtë, draft statutit ku kanë qenë dy propozime në fakt se si do të duket kjo formë e organizimit lokal e cila do të ofronte një siguri shtes komuniteteve pa kit me këtë rast komunitetit serb normalisht që ashtu edhe siç është prit ka hasur në kundërshtime të dy palëve dhe edhe pse kishte një pikë pozitive në kuptimin e një deklarate e cila u dha nga ndërmjetësuesit evropian prapse prapa ajo që ishte konkluzion dhe e dish me tani me për publikon, draftet e cilat ose konceptet e cilat to propozuan janë në kundështim e njëre tjetërin. Për të diskutuar për të gjitha këto, sonë të së bashkë jemi me politologon, Zotri Fidan Ukaj. Falim diri që jeni me neve, sonë të Zotri Fidan. Zotri Fidan, këto dhe të aktivisht jeni pjesë e opinionit publik, përsa e përket ëgjukimit ju i vlerësimit ju i për, edhe për negociatat, për të njëtjën kohë, edhe për aktet juridike dhe politike konkrete të cilat janë, së, cilat po publikohen dhe po ndalën e vazhdimësi se rezultat e këtyre negociatave të cilat janë duke në zhvilluar me diskosovës dhe serbis. Në përgjësi, po vlerësohet që delegacioni pusovës kohën në fundit e ka rikthu, po besoj, kogja Uh, forqeshëm ose povlesuat që e ka këtë vete në një pozicion të favorshëm përsa i përket të këti procesit të negocimit me pranimin e planit Frankon Gjerman, për të një të nkudu ke qenë shumë aktiv sa i përket të disa qërshtjive konkrete të cilat po diskutohen në negociata. Delegacioni uh, Sërbis, Koronis, Vëqishë edhe në deklarat që po njësimi për një proces negocimi, për një rënd të, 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 negocimit ku e kemi gjithë varsin e Evropian kunder. Dhe e, në fakt, ishte një balafacimi dy koncepte përse përket që ishte së organizimit të nivellit lokal, ndërso një pajtë të shmëri përse përket iso pikave për që e në të pa gjithër, përse edhe kjo pjesë e pak një reagim të komunitetit të unë politikë në përgjësinë Kosovë, të partive të ndryshme politike, po edhe të një pjesë të organizatave të pa gjetur e kuzët të qërkini e dhane të fratë që e, nuk është taj që është prit për e prej këti delegacioni. Pra kemi gjukime e, të këti procesi edhe natërshëm janë gjukime dhe vlerësime përshkak se s'ka pas mundë si ti i ka s'ko këtyre gjukime ose vlerësime për përgjësi në këtë fa se e Kosovën në pozicion dhe në qëndryshmërinë e saj, ose në iniciativat e saj, ose në propozimet e saj, Kashi, Sërbis dhe alatve të të qënë në këtë rast konkret në dërmjësuzve evropian. Në fakt, se për këtë deklarimeve politike të liderve politikë nuk është edhe shumë i u besu, sepse ne kemi po e një piesë e deklarime të ty në bojën për konsumë bërnëshëm për elektoratin e tyre. Ne duhet i besu e më fakëve argumentave e dokumenteve të cilat e, i ka përdhu e procesi dialogut, qofta i 27 shkurtit apo edhe i 18 e morsit. Kemi një dakordim mirë besim. Une kam qenë skeptik që nga fillimi se do të kemi një marveshje në mes të Kosovës dhe Sërbis, sepse uqi që në vazhdimësi ka përdhu e ka qenë destruktiv, nuk ka qenë e ofrus, ose nuk ka jep shaja se dëshironi normalizim sinqert me, me, me Kosovën. Dhe për rridoj kemi dhe këtë dakordimin mirë besim i arritur me 27 shkur dhe 18 mars, gjë që po jep mundësi dhe hapsin e interpretimeve të ndryshme dhe mbarsisht prej nevojave të presidentit Vucic, ta interpretoj edhe marveshin. E, pas disa ditë pas përfundimit të këti të akordimi, ne e kemi po shkeljet e para që i ka po e, vetë presidenti Vucic, duke falenderu Greqin që nuk e nje, e Kosovën, me pas taj Spanjan, tash fundi duke votu kunder në këshillin e Evropës. Dhe gjitha këtu, dhe më thonë, janë indikatorë, sinjale se Serbia dhe presidenti Vucic e, do tjenë e destruktiv në vazhdimësi. Për këtë pjesë, o përmend që edhe delegacioni i Kosovës i ka rendit që tha e cilat i ka po Serbia dhe të zotimeve të saj ka shim o angazhimit këndër Kosovës të anin e ndërkomtore. që është një praktikë shumë e mirë që ka njës të apërdur Kosova në procesin e negocimit. Për shka është një familje për po e shforë Serbin që se jo konstruktive, që ta e a të a të johë, a a më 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 bëllqen, të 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 negociator i krysuar nga zoti Bislimi por edhe nga zoti Kurti në në takime të nivelit lart me presidentin Vučić dhe me palën serbe, është një praktikë e re se e, tani më ne po shkojmë me propozime konkrete, po shkojmë me dokumentacion, nuk po shkojmë si i kanë thudit më dur në xhepa, në të kalumën. Dhe kjo është një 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 e mirë për Kosovën, delegacionin ton. Kemi pa edhe kushte, edhe përpozime treja, por, si që thate dhe ju, i kanë rëndit edhe shkeljet e Sërbis dhe i kanë ufru për facilitus të ndërkomtar, për garantus të në këtë rast bashkimë Europiani, cili për mes komitetit të cilin do t'a kryesoj, do të të ambikshyrë, marveshe në arritur, sigurisht se do t'a ketë në folderin e tyre, edhe shkeljet e Sërbis që i ka bo marveshjes ta dakordua në mirëbësim qofë me së shtatë shkurt të dhëmë të të mdjetë mars. Tash së fundi e pomë, dhe më thonë, e takimin që ndodhi me 2 maj, ku e, pala sërbe propozoj një draft statut, në fakt është prit që do tjetë një draft statut i pa për palën Kosovare, për sërbe se e këti ekipi menagjus, e këti komiteti ekipi menagjus për draftimin e, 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 e statutit, i ka pri një deputete e cila është në kuvendin e Sërbis dhe është pies e partisë Vucicit. Dhe nuk është pri që do të kjetë një draft statut në harmoni me gjukatën, me vendimin në gjukatën këtë të shmërin e, e Kosovës. Dhe me drejtë, Kosova dhe Kriministri Kurti, ka hedhë poshtë një statut të tjil, por i ka spjegu edhe bashkësisë ndërkomtare, facilituzve ndërkomtare, se është konflikt interesi personi i cili e drejton këtë komitet, këtë ekip për draftimin e statutit dhe për asyje se kjo i shërben kuvendit të Sërbis dhe është pjes e një partije politike që vepran dhe operon në Sërbi dhe asësi nuk e përfason interesat e komunitetit sërb dhe kemi shkarkimin e këti e këti ekipi dhe me drejt është bërë shkarkimi i këti ekipi që ka bo hartimin e këti statutit. por e mira e kësaj është se e ekipi i Kosovës e ka propozu një statut E, që brenda e ka qëjtë vetë menajim i komunitetit, jo komunave, komunitetit të sërbë, në komunat ku ata operojnë, dhe zoti kurti e, e dëgjuam i cili tha se si piknisje ose si referencë është asociacioni i komunave e, në Kroaci, që pala sërbe e ka pranë por e mustarrojmë, Kroacia është pjesë e bashkimit e Europian, dhe nëse facilitust e misht tanë kanë thonë që ju mund të mërni modele europiane, atër kjo është një prej modeleve europiane që një shtetë i cili është pjesë e bashkimit e Europian e ka brenda teritorit saj, një asesion të tilë, por edhe pala tjetër e cila e, e, ka qenë kundërshtu në vazhdimësi, dhe ka kërku një asocion me kompetenca ekzekutive, e ka pranu një asocion të tiju, si që është ajk me, me, me Kroacinë, dhe një modeli tiju, e zoti Kurti, e, është mundu me përshtat me realitetin në, në Kosovë dhe e ka propozu të kë bashkësia ndërkomtare. Ta mbetet me pose facilitust ndërkomtar zoti Borel, zoti Lajqak, por edhe zote Eskobar, a do të apranojnë dhe a do tjetë e, një model piknisje për formimin e asacionet që Serbia po kërkon më ngullmë. Në dhe për pos, për të është duke pas për asyqë specifikacionin tonë edhe ndikimin e matë të shtetëve e, të varsisë e Europiane bi Kosovën, po përse që duhet të kemë për asyqë dy momente varsisë e dhe ta stopojnë presionin eventual që le mund të avojnë. Në shte para që fund funit edhe marveshja viti 2015 përcakton që ajo marveshja dhe të njën të ku okti juridik ose okti të që dalin për jasoj marveshja që është para po të emilimi i asosacionit duhet të nështruen gjukatës kushtetuse. Gjukatës kushtetuse i ka përcaktu qartë që sa ne një që jënë në kundërshtim me kushtetutën e vendit dhe shkelin reglën kushtetus tunë, një të vendit tonë, por njëtën ku është edhe para parakushti i përgjithshëm që po për përflitet në vazhdimsi, që duhet të jetë në pajtim me praktikat më të mira të ë kartës së organizon mbi çelësin lokale seks ka qenë qartë të Në qart, fakt ka qenë qartë aktgjykimi i gjykatës kushtetuese a i gjykim nuk thot që nuk duhet formohat kjo asacion, a i thot që duhet formohat kjo asacion, mirë po duhet respektohat edhe kushtetuta e vendit, sepse ne me kushtetut vendit jemi shtetë multietnik dhe asesi nuk mund tjetë një asacion një cili favorizon një komunitet në këtë rast komunitetin sërbë, në sepse nëse ne e formohem një asacion të tila, të resigurirë që kanë më kërkuet komunitetit tjetë asacione për komunitetit të tyre dhe sigurisht që kjo bje ndesh me, me gjykatën, po mënoj me parimet bazë të kushtetutës e, e, Kosovës. Në starrojmë, është një prej pikave, thatë me drejtë, në në vërzionin e viti 2015, e, në atë kohë kur ishte kriminisër Zoti Mustafa, që është fut një pika tje që vërzionet dhe vendimet që do të mira në nivel lokal nga e, komuniteti sërb, duhet të nështrohen gjukimit të gjukatës kushtetuese. Por më starojmë, e verzioni viti 2015, e thate dhe ju më drejt, në 22-23 pikat karon desh me kushtetute në vendit dhe përrjedhoj mund të themi se është i pasbatushëm dhe viti 2013 është një dakordim për formimin asacionit, nuk ka asë një tjetër nuk ka një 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 brum, janë vetëm skeletet se si do të nduhet të ndërtojët asacionit, dhe si pasoj i bje që ne asacionit duhet ta formojmë nga fillimi, dhe pa tjetër se duhet tjetë një pripikave edhe E pjesa interpretimit të gjukatës kushtetuës dhe kushtetu shmërisë vendimeve që do të miren në nivel lokal nga komuniteti sërbë. Dhe për të mendu në realë politik i bjenë Kosova, një asociacion ose një form të organizimit në të nivellit lokal, dohet me e formu, dohet me e bo, është të pjesë e një marveshje cilën e ka morë, ose një obligimi që e ka morë Kosova, dhe qëndrimet e partive politike qofshin tash, qofshin atërve dhe ndosja që e ka posë në qëndrim kundër asociacionit, pra del që nuk ka qenë në kuptimin e vlerësimit të drejt të një politike që ushtruhet fund fundit të Kosovë për varësisë e Europiane, aje që tash është e favashme i bjen që Kosova këtë zotim e ka pranu dhe është duke luftu me nëzirë një form të organizimit lokal mënyrën më të mirë duke i respektuar edhe aktet tona juridike kushtetuese, në të njëjtën kohë edhe praktikat e vendeve të bashkisë evropiane. Pra i kemi i, në farë mënyrë është kthyer në normalitet debati rreth asociacionit. Jo një refuzim siç ka qenë për shkak se pas ka qenë pa mundëre refuzim, edhe jo nështë ta një loj dakordimi i pa mirë, ose i përshpejtu për përshkak së pasojave që ka mujtë misilë. Po ta shemi një farë rrugën dhe mjetëme, me të të këti zotimi që e ka mërë Kosova, dhe një forme somat të përstatshme të organizimit të ti. A besën që përshësia Europione këmë me respektu këto para, këto para kushte të një asociacioni që nuk këmë rëndë desh me kushtetutin e vendit, edhe nuk këmë i të i kalju organizimet e, e menagjimeve ose në qeverisë lokale si praktike mirë në disa për shtetet bashkësisë e Europiane. Këtë rast, në këto draftë që jënë parashit, bashkësia e Europiane a beson që do ta ushtoj presionin bi Serbin për me shku drejt propozimit e që ka dhenë Kosova, apo do të ushtoj presionin bi kosovën drejt propozimit që ka dhenë një ekip menagjus ku a, fatë kështë e stacionin nuk ishte shqiptarë dhe ishte në atë formë që vërsa dubo publike disa prej pikave bazike të ati drafti. Në kemi zotimin të kalumën, që asacioni nuk të të ketë kompetenca ekzekutive, unë e besoj se të kujtohet letra e zonjës Mogherini, i cila i drejtohet kriministit të vendit dhe garanton që formimi asacioni nuk të të ketë kompetenca ekzekutive, por ne kemi dëgju edhe emisarin Amerikan, zotin e Skobar, i cili ka thonë që do tjetë në harmoni me kushtetutën e vendit. Por edhe zotin e lajqak, do më thonë na kemi garanci në dërkomtare, europiane dhe amerikane që formimi një asacioni për komunitetin sërb, asesi nuk do ta prekë Në gjukatën kushtetuese dhe do tjetë në harmoni me gjukatën kushtetuese. Unë e besoj se bashkësia ndërkomtare, bashkim e Europian dhe shtetë e bashkuarët Amerikës, do të ambajnë këtë zotim dëdhon dhe formimi asacionit do tjetë në harmoni me, me vendimet e gjukatës kushtetuese, me gjukimin e gjukatës e kushtetuës dhe asësi nuk do të bije ndesh ose nuk do të formohet një e, nivelli tret i pushtetit ashtu si që për kërkon Sërbia me statutin të cilin e, e prezentoj të fundi. Në fakt, aje që prezentu për një draft statute për këti ekipi, e, ishte shqecus, dhe në fakt, shkojke drejt një Republika Serbska në kodrës Kosovës. Të gjithë element të cilët ne i pam, dhe më thonë i ka një shtetë, edhe aty flitet për vendime ekzekutive, për mbiqyrje nga nivelli lokal, për ligje, dhe një loj raportimi në nivelin qëndror, po jo obligativ. Dhe Cilt elementë jënë ma shumë ose ma pak që një shtet i ka dhe e, i mungojnë ati draft statutit propozum nga një, një ekip jo legale dhe jo legitime për arsye se e diskutum dhe më thonë odhesja e këti ekipi ka qenë dhe është deputete e, në kuvendinë sërbisë dhe një antarë një partije politike që odheqë me, me, me Sërbin, dhe sigurisht që nuk do të pranohej një statutit t'il, dhe me drejt, kry ministri Kurti dhe ekipi e negocius e ka hellë poshtë dhe ka propozu një draft që në dhe pikat që cilat i ledzuam, ju jep mundësi dhe hapsir komunitetit që E, në sektorin e shëndëtsis, planifikimit urban, por edhe pjesë tira që kanë të bëjë me qivërisën lokale, ti ushtrojnë dhe tyra dhe kompetencat e tyre, pa i mohuar financimin edhe nga Serbia, por sigurirë se këj financim duhet shkoj për mes Ministrisë e Finansat dhe kanaleve zyrtare të Kosovës dhe duhet i nështrojt legislacionit në fuqi Kosovës dhe duke respektuar aktin matë lartë juridik të vendit si që është kushtetuta e vendit. Edhe një qështje të puna e faktorin të për përse këtë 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 Kosovës. Emisarja Skobare ka pas të deklarat për të shartë kur ishte qështja e zxedheve në veri. Dhe ishte një njove në fundit të zxedheve ose disa ditë para zxedheve ku thotë që rezultatet të zxedheve në veri nuk mund të ikon të bijen si rezultati mos pjesëmarrjes në partije politike. A përret një qëndrim t'il të qartë, të i referu dhe deklaratave që i përmendë edhe ma heret, ku i ka posë edhe ambasadori Havonier shumë të qartë, a përsa i përket qështje se asociacionit. A përret një pozicionim të qartë të bashkësisë Europjane, me theks posaqëm, shteteve me ndikim në e, Unionin Europian dhe të shteteve të bashkëve të Amerikës, përse për këtë qështje se formës së organizimit të asociacionit ose të e, një akti juridik se që fare dhe të gjire taj. Ne e të gjumë sot, besoj e të të gjumë dhe ti një prononcim të zotit të Skobar, a i thoshtë se e, filimi implementimit të marveshës e orët, fillon e rëkurë, do të filloj edhe formimi e asociacionit të komunave. Mm. Mirë po e thashë po e përsëris e zotja Skobar, por edhe zotja Lajçak, edhe letra e mugërinit në kalumen, kanë qenë shumë të kjarta, janë dëshmi, e gjalla që që është të bashkohet e Amerikës Bashkimë Europian, por edhe në të kalume në zonja Megrini, ka garantu që formimin një asacionit për komunitetin sërp, i cili e, është në Kosovë, do tjetë në harmoni me, me, me e, gjukatën e kushtetusë dhe lishmërim në vend. Unë mendoj se dhe propozimi i sotëshëm, i fakt i djeshëm, i, i zotit kurti, është një piknisje e mirë dhe institucionet e vendit e ekipi negociatorë duhet të qëndroj mra pa këti propozimi dhe duhet të përdorë si, si arsytim e, e Kroacin, e cila është pjes e bashkimit Europian, në në Balkanit, e Europian, por... Dhe pjes e konfliktit në hapsirë në geografike. Balkanik, edhe një konfliktit Nje. i Shukoslavis, që pjes e, e, e këti konfliktit që ishim edhe ne, dhe mund të apërdorë si argument që e, një vend antar i bashkimit e Europian e ka një asiacion, e ka një model, dhe këtë model ju keni thonë që ju mund të marrë një modele evropiane, dhe ne po e marrëm këtë model evropian, kroat, dhe po e implementojmë edhe në vendin ton, por edhe Serbia është pajtu dhe për, për këtë plan dhe është funksional. E, është Una e kam ledzu këtë, këtë plan dhe mund të them që është një prej planeve e nuk ka një plan të mirë, por është një për planeve që besoj se ishë për shtatë edhe në, në rastin e Kosovës. Se për këtë kompetencave të planin, dhe me thonë shtjetë vishën në koptimin e fuqizimit të minoritetit, koptim edhe të financa dhe në koptim të shërbimive të zilat kanë të bojmë në qytetarët, apo shtrijet edhe me tendenca tjera, është shola për modelin që e ka zhjetë Kroacia, Në fakt, modeli kroat je mundësi që komuniteti në komunat ku ata jetojnë e kanë të drejt të organizimit që nga aspekti kulturor, shëndetsor, hapsinor dhe pjesë tjera që miren me regullimin e jetës së komunitetit në nivelin lokal. Ata kanë një burim ose një kontakt të drejt për drejt me, me qeverin dhe një të është propozua edhe në, në verzionin që Zoti Kurti e ka propozu e tash fundi. Mirë po saj përket të financimit, atje e, qeveria qëndrore ndonë mjetë për financim në projekteve të e, projekteve në komunat ku kanë shumicë sërbë, por ata marrë një dhe fondë ndërkomtare, duke mu se prejashtu edhe financimin nga Serbia e Beograd, i mjë për të gjitha finalët të cilat vinë në Kroaci, i në nështrojën legislacionit vendor dhe djetë sakt se për qëka janë të destinuara e, këto mjetët. Oshë një transparentës, oshë një, një respektim i lishëmëris së vendit në shërbim të një mirë dhe një jetë e matë mirë për komunitetin pakicë serb i cili jeton në në Kroaci. Sipas citrosit të propozuar, drosit të ekipit për hartimin e statutit për komunat me shumicë serbe të asociacionit, u, u publikuan disa prej elementeve që la vërtet janë shqetësuese. Për këtyre elementeve, përsa për këtës është e financimit që është e publike dhe u përmenë, asociacioni menaxhon me asetet vendore të komunave ku ka shtrirje, do thuj se sigur me qenë shtet në kodrë të asoj pjese ku kanë shtirje komunitetit sërë. Ose pjesa atjetë që ishtë të, të shqecu se forme organizimit të kuvendit, kuvendi zxedh një loj organizimi, një farloj këshili e ekzekutiv pëthuj se në kuptimin e një, një qeverisje, Ata kishin një këshu edhe një kryetar. Ekzekutiv me pastaj taj kishin një kryetar i cili e, e, i, i raporton një një tjetrit dhe asësi organeve qëndrore. Ata në zirën edhe ligje dhe këtu ligje i maginon se si që fa ligje shë mund të zirën a i ose a bord ekzekutiv dhe a i kryetar. Me pastaj ne e ledzuam kishte stem, flamor, kishte të gjithë elementën një shteti, e ju e thatë me drejt, e, e, ata mund të menajonin edhe me pasurit, e ati teritori, asedet, e asetet, e gjithë asetet që janë në atë lokalitet, më starojmë, në ati kemi ujmonin, kemi trepqen, janë dy burime shumë transishme, jo vetëm për nivel lokal, po janë për tërë teritorin e Kosovës, dhe imaginau kur ky komunitet pakic dhe këto organet të nga ky komunitet të menagjonin me, me këto asete, do të thotë Kosova e, e do të ishte embarur qoft e, për saj përket të ujt, apo edhe për saj përket investimeve në, në gjigandin trepsha. Dhe pikërisht këtu kanë qenë arsyet që e zoti Kurti dhe ekipi negociator me drejt kanë refuzu që tjetë jetë një element i pranushëm nga ky propozim dhe me drejtë kanë thujt element shumë qartë që Serbia e ka provu dhe do të provoj dherin momentin e fundit që të formoj një Republika Sërpska edhe brenda teritorit Kosovës dhe ta vështërsoj ose ta paralizoj totalisht edhe funksionimin e shtetit Kosovës. Në thamë njëre, përmesoj kam provu të ndërtoj një Republikë Sërpska me në Kosovës dhe mos të anjojnë Kosovën, pra në gjitha variant përfitus së absolut Sërbia duke defunksionalizuar suksesin e preqëm të shtetit Kosovës. Në këtë proces, jo pa kompleks, po të një të nku e dhe elektoral, një të nku edhe politik. Si e politik, se kështë që ku ose se si kështë që vlerësu reagimin e partive politike në Kosovë për gjithësi. Edhe në kuptimin e edhe në mazhorancës për adet qeveris, se sot do të duhet të ishte hopur me partit opozitare, po të një të nku dhe partit opozitare konkret përse për këtë qështës e asistacionit. Qështës e të tjera, naturishtë, i nështrua një govore në brendshme politike, por kjo bese që është e një karakteri më shumë se so partijake elektorale. Për mendimin tim, LDK e dy partijt më të mëdhaja opozitare, LDK dhe PDK, kanë qenë të pasinqerta, sëpse janë pikrisht të dy parti politike të cilat kanë negociu, thuja se gjithë marveshjet e, e, e gjith arritur e dherej me Më starojmë, ishte pikrisht Zoti Thaqja i cili i filloj këto negociata në Sërbi në vitin 2011 dhe pastaj i vazhdoj Zoti Mustafa që ka qenë e kryetari i Lëdëkës dhe përgjësia bie mbi këtu dy parti politike. E, por e, duke më selonë anash asë Levizin vëndëndosje e cila në vend të unifikimit e spektit politik për tema nacionale Ajo prodonte disa video duke i prezentuar shkeljet, korupcionin, nepotizmin në, në preinstitucione nga e kaluar duke e akuzu e, e të kaluaren e partive politike dhe duke e akuzu, akuzu këtu partive politike që i kanë botë dëmë vendit. Më starruim, Kosova ka institucione, ka sistem të drejtsis, ka polici, ka prokurori, dhe une mendoj që e këto janë përzisit e këtyre mekanizmave asësit partive politike që të promovojnë video ku i përmbledhin mm. korupcionin e potizmin apo edhe dame që ja ka shkaktu dikush, dikujna. Dhe për kështu kanë diku që mos me konë unik, spektri politik në Kosovë, saj përket temave nacionale, edhe pse kemi dëgju nga partitë politike që eh, kër është punat e këtemat nacionale, ata do t'jenë bashkë, mirë po eh, në teme në, në e, temen e fundit të arritës marveshës me 27 shkurta më të të, të mjetë mars, për që di, ne kemi dëgju lëdëkën dhe pëdëkën, e cila ishte kunderë dhe mu më ka dokë shumë e pasin qertë, e përëndësimi ose pozicionimi tyre kundre kësaj marveshje, sëpse ishin pikrisht dy parti politike të cilat e, e, e kanë fillu dhe e kanë bashdu procesin e dialogut, dhe unë e mendoj se e, momentet fështira për vendin nëse një parti politike pretendon ose mendonë se mund të fitoj elektorat, Unë e mendoj se vetëm sa i banë dëmë vetës dhe asës nuk mund përfitoj e ndonjë vot duke e përdurë kauzat nacionale për përfitim elektoral. Dhe më përse që këtë pjesë, ka shënë të ashtë qenë ma të sinxerta, ka shënë të tyrimit në shtetit. Do shtë ashtë prej sa të kanë qenë që të gjirët një marrëve që mirë, po si që ka qenë e shtru rukëtimi i negociatave me Sërbin, në shtë ta nuk është pritë i që Këmë e ma, ma mi se so sa që... Une jam i bindur se Zoti Kurti e, nëse ka qenë dikush e, promotor, promovus, insistus që mërna kësoj marveshe tjetë në qender edhe njo, ja ishte pikrisht të kryministi Kurti. Mirë për mështë arrojmë, ishte e, verzioni mërë ose lërë. E, ne kemi dëgju, kemi përcijë dhe kemi komentu e, e paltë facilitues ndërkomtar, i kanë kërku komentet, dhe dhe pala Serbë dhe pala Kosovar i kanë ndërgu komentet e tyre, unë jemi bindu se pjesë e komenteve ka qenë edhe njohja. Mirë po, si për fundim, nuk kërdi kjo njohje dhe e, pikrisht e, nuk ishte fajtor zoti kurti, por ishte një projekt propozim mërë ose lere dhe përpasoj sankcionet ose domet që i bashkën Kosovës nëse nuk do të pranohi një e propozimit tjil nga bashkimi Europian dhe Shtetet e e Amerikës, ishin shumë të mëdhaja dhe kishim garancijnë ndërkomtare që plani do tjetë një rrugë për Kosovën për antarësim në mekanizmë ndërkomtarë, por edhe në bashkimi Europian një rrugë për fazën e tretë, që do tjetë të njohja edhe nga ona e Sërbis dhe besim më shpresht që e, pikrisht e, e, pranimi i këti i kësaj marveshje nga ona e Kosovës do tjetë rruga që e, Kosova të fuqizohet në aspektin nërkundtar të pranohet në UNESCO, INTERPOL dhe deri në OKB po ashtu edhe të bëhet pjesë edhe në Bashkimit Europian atje ku është synim besoj i të gjithë landeve balkanike. Kremit e partit politike e përmenu të partit më thome opozitore. Alonë e prarë me në Kosovës, sa për kësë është qështë e ka posë një, një, një i ka dhonë për shtetje qeverisë kurti. Ka që në kjo arë në të shënime të saj? A e shënë si qëndrim parimur, apo si shpo interpretuat për i disove si qëndrim ku e qëllë dhe në bashkëpunimit eventual me, me qeverinë? Po, nëse flasim për numra, atëre, zoti Kurti nuk ka nevoj për aleancën që ta ketë në, në qeverisje, sepse ka një stabilitet në në e të numrave në kuvendin e Kosovës. E ka kalu krizën për e, e, emrimin e presidentes dhe përmimin e institucionave. Une shumë a shumë si qëndrim parimor të, të e, krytarit Haradinaj, saj përket përkohjes në tema nacionale, a i ka qenë konsistent në vazhdimësi, jo vetëm të kë zoti Kurti, por edhe të kë partit tira politike, kur ka pas nevoj për përkrahje në tema nacionale, ka qenë thuja i vetëmi që, që ka qenë prezent dhe i ka dhonë përkrahje kryministra apo edhe temave nacionale. Unë e ma shumë e shosë si konsistencë zotit Kurti, Haradinaj, saj për këtë temave nacionale, se sa që një mundësi për përfitim elektorale ose për një bashkim në qëvërisë edhe në këtë rast me Zotin Kurti. I përmenë në depoteteve dëvendosës. Dytë depoteteve dëvendosës përthu i se veç janë në konfrontim të vazhdushëm me grupin parlamentar të tyre. është jalla për Zotri Omollën dhe e, Zotri Abazi. Këtë javë kështë edhe një lojë për plasje verbal në kuvent me disë zëtë të bazë dhe dy deputetve të vetëvedosjes. A shë mundësi të përqarjes këti grupi apo të grupje parlamentar të vetëvedosjes, a shë të të rritjes e të pahnoqëve në kodrë të grupit parlamentar të vetëvedosjes, dhe ke posë për asyqë që ka probleme në kvarumin e seancave, ka si në deklarat e ashpër ndaj deputetve e kryetarit të kuvendit, a shë mundësin që të ketë një humbje të shumicës kjo qeveri mm. dhe të shkuen zxedje të parakoshme, apo e shë si një neglijënt edhe pa e diso deputetve ka shri detyrimi tyre kushtetus që e kam përqim pjesë aktive e seancëve të kuvendit. Në pelqe pjesa fundit, e fundit, kur e thatë një papërgjësi, është një papërgjësi, ma shumë unë asho një papërgjësi të, të e, e, e deputetit, sepse ti, kur ke dalë me garu, ke kërku votën, e shtetarë, shtetarë shtetar kanë besu, dhe ata të kanë besu që ti me i përfaqësu në, në kuvendin e Kosovës, me punu për ta, dhe me i mbrojt interesat, me i prezentu dhe me i mbrojt interesat e lektoratit cili ty të ka votu. Dhe, e, e thatë me drejt, ka disa përplasje me nga grupit parlamentar të Levizis vëdvendosje. Nësot dhe që Zotin Abazi tashme kanë përjashtu nga grupi e, e, i, i Levizis vëdvendosje, nga grupi parlamentar i Levizis vëdvendosje. Dhe sigurisht se nëse vazhdojot me një trend tilë, kemi po adha akuzat që e fjalimet e tyre ose dirigjohen nga një komitet, që ko ka komitet partijak. Une nuk preferoj me përmen emna, ka në dhe emna, ata njerës që po e drejtoj kanë këtë komitet dhe po i dirigjoj kanë në grupin parlamentar të Lëvizës vendosje, dhe, dhe sigurisht se mund të ketë deputet të cilët dëshirojnë që t'i shprejhin opinionet e veta, qëndrimet e veta, pa marë dirigjime se hmm. si duhet flitet në, në kuvendin e, e Kosovës. Po, është një grup parlamentar interesant, kemi për tyre aktor-artist, kemi një krytare të grupit parlamentar të levizis vendendosi që nuk është. E levizis vendendosi është nga një parti politike që ju ka bashku. Levizis vendendosi është zonja Mimoza Kusari Lila, që nuk është antare e levizis vendendosi, për është shefe e grupit parlamentar të levizis vendendosi. Por kemi edhe rrimat të tjera që e brenda banda levizis vendendosi, dhe si shduket ka paknesi mëna subjektit politik, grupit parlamentar të Levizve Vendoze, kemi pa po dhe kërsnimet, dhe se mund t'ju themi kërsnime e, e, nga krytari i kuvendit, i cili ka bëthire disa herë që e, deputet t'jenë prezent, por kemi dëgju edhe një deklarat që Zoti Konjunkca thot që është një prej legislaturave ju të mira, për legislatura më të dopta, që ka pas në herë e kuvendi i Kosovës. Dhe kjo është që e krytari i kuvendit, kur thotë e kështu, atëre, jep me kuptu se pa është totale, dhe obligimet të cilat ata i kanë marë nuk po i krynë, dhe pagesën rogën që e marë nga qëtartë e Kosovës është e pa për ta. Miksë. Zëtë që vidam, besoj që kjo procesin një vëtësat një pjesë të të shuaj pak të e bisedojmë, është e pike e pare marveshës që e ujdisë, që po publike përsa i përket personave të pagjetët, personave të shdukët, pat vlesimet të ndryshme përsa i përket edhe kësoj pjese. Si e pen përgjësi këtë pajtim midis pale përsa i përket personave të pagjetët. Edhepse kemi pas po më shumë se një vetë, dhe më thonë, bisedime në mes të Kosovës dhe Sërbis, rrëth dhe kësaj deklarate që tashme palet kanë ra dakart rrëth personave të pazjetur, për hirtë parë, Sërbia pranon që ti ofroj të gjitha arkivat e, informacionet e kualifikuara dhe të gjitha ato që i ka në dispozicion rrëth e, gjetjes e, në personave të pagjetur më starojmi, kemi mbi 1.600 persona që akoma nuk dijet për fatin e tyre dhe kemi familjarët të cilet ma shumë se 2 dekada i kërkojnë të ofërmi të tyre. Dhe kjo marveshja arritur edhe pse ka interpretime juridike që i shmangur, e shmangur konventës e OKB-së që mund ta dënojë sërbinë në të ardhmen rrëth është dukjes me forcë, unë më ndojë se është një hapë pozitiv sa i përket gjetjes së të rështë dhe këthimit të tyre të familjarët e, e, e cilët i kërkojnë ma shumë se 2 dekada. Zëzri Fedan, për mu është nështë se së dhe gje analizat e tua për shkak të rezonimit gjithë përshës dhe të njëtën kohë që i gjykon gjona dhe i vlerësan me një urëci shumë të modhe e tilë vëse që është nërsi edhe për dëgjusit tonë. Po që se nuk keni një qëka për të shtu. Unë të falenderoj shumë për fëte e sënë, edhe ona me knasi vi në emisionin e juaj. Falemderoj shumë. Falemderoj shumë. Shikurës të ndërruar, duku e falemderoj për djekin e këti emisioni dhe për mbështetin juaj të vazhdushme që jep një radio televizionit të liria dhe të një të, një të nko emisioni lir, dhe vatë të liri. Ju falemderoj dhe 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 Do, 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 do. Yeah. Yeah. I started the process for the Kushyan expert at